Arbër Hajdari kërkoi mendim si ti propozojë të dashurës për martesë. Donaldi je përgjigjen epike. Mos haroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Vëllai Mato u dha si sfidë banorëve që të improvisonin në shtëpi disa nga programet që transmetohen në Top Channel. Banorët ndan rolet dhe emisionet dhe pasi u përgatitën, i shfaqen ata për njëri tjetrin dhe publikun. Mirë po mëngjesin e djeshëm, teksa Isli Islami ishte live me emisionin Wake Up, bëri një lidhje të drejtë për drejtë me shtëpinë e Big Brother VIP. Moderatori njohur ula drejtimin e programit dy banorëve, Angel Shkira dhe Donald Veshaj. Këta të fundit ishen drejtë për drejtë me Wake Up për gjysëmore dhe gjeni dot se kë intervistuan? Opinionistin e Big Brother VIP, Arbër Hajdari, të cilit i bën pyetje nga jeta private deri tek ajo profesionale. Një pjesë e shkurtër e intervistës. Donaldi, unë doja të dija në fakt për të tashmen, Arbër, si është jeta jote dashurore? Arbri, është shumë mirë, Donald, jemi në një fazë shumë interesante. Donaldi, çfarë fazë është kjo, Arbër? Arbri, kjo është faza që po mendoj se si ti propozoj për martesë. Angel, e di e fejuar e juaj se ti po e mendon këtë? Arbri, e kam lënë në gjumë. Do me thonë ka një bashkëtes në mes, të sugjeroj që të më zvonoj shumë, se fakti e ka dëgjuar do të thot. Arbri, shiko Donald, nëse kendo një ide mund të më ndihmosh. Donald prite dhe nuk e disa, se ndoshta dalje dhe me këtë nominim nuk i dihet. Arbri, tani si do që të shkoj puna, dije se në propozime martesa para se të mbaroj Big Brother VIP nuk bëjmë. Nuk ka as dasma, as lajme, ka vetëm Big Brother. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon. Kjo video mundësua nga okazion.com.pl, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.